Për gjitha simptomat, shkaqet që i shkaktojnë akne, do flasim së bashku me dermatologun Pleurat Bajçinca. E ftojmë në studio. Zoti Bajçinca, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit juve. Ja keni nisur ditën fillimisht. Besoj kjo është rutina e zakonshme zgjimi herët apo. Po, mjek përgjithsisht zgjohen herët dhe fillojmë shumica ne fillojmë punën kryesisht në orën 7. Por se kemi probleme edhe punët e vona, kështu që mjekët janë të mësuar që të përgjigjen në pyetje në çdo kohë. Gjithmonë në shërbim dhe na vjen mirë që jeni këtu, siç e tham, për të folur për aknet, për ta sqaruar për njerëzit çfarë janë aknet. Po, një temë shumë e mirë dhe gjithnjë aktuale. Edhe me qenë se pjesa dërmuese e popullatës sonë janë të ri, akne është një problem që kryesisht afekton të rinjet. Përgjithsisht mund të themi që aknja është një problem i lëkurës, është një gjendje e lëkurës, e mjaft komplekse, si për nga burimi, prej ardhja e saj, po ashtu dhe nga trajtimi. Shpeshherë kur flasim për aknet, krijohet një përshtypje që problemi është diçka i ri, i jetës tonë moderne dhe industrializimit të shoqërisë, ose edhe jetës tonë të përditshme, dinamikës, trendit. Mirë po në fakt, duket që akne është goxha vjetër. Gjinden mjaft shënime edhe në papiruset e vjetra greke, egjiptase, si dhe në dokumentacione romake e greke. Për shembull janë gjendur edhe preskripte në përbërjes të cilës është gjetur sulfuri, i cili edhe sot përdoret për trajtimin e akneve. Është një problem mjaft kompleks, jo vetëm për dermatologët, por edhe për shëndetin në përgjithësi, sepse sipas një shoqate amerikane të dermatologëve, mesatërisht brenda vitit preken afërsisht 50 milion pacientë të rinj nga aknet dhe shpenzimet për trajtimin e akneve janë maramendëse, ka qarkullim vjetor prej 3 miliard dolar, llogaritëni. Duken të thjeshta, por që kushton për të trajtuar. Duken të thjeshta, por mjaft komplekse si në trajtim, por edhe në kuptim të burimit të saktë të tyne. Po çfarë është në fakt aknja? Problemi i aknës qëndron në gjendrën sebologjike, gjendrën yndyrore, që karakterizohet me hiperprodhim të yndyrës, kemi hiperprodhim të androgjeneve, hormoneve, si dhe kemi hiperprodhim të qelizave dhe të gjitha këto, kur grumbullohen, pengojnë në daljen e yndyrës në sipërfaqe dhe kur të gjitha këto bëhen bashkë, mbyllin këllëfin e qimes dhe si rezultat kemi zhvillimet që e karakterizojnë aknën e që na kemi disa tipe dhe nën tipe që janë të ndërlidhura pikërisht me këto zhvillime. Sigurisht që ne nuk do flasim sot veçmas për secilin prej tyre, por do flasim për karakteristikat e përgjithshme të tyre. Çka e shkakton aknet? Aspekti multifaktorial është më i diskutueshmi. Ende nuk është mjaftueshëm e qartë se çka konkretisht. Mirë po një gjë është shumë e qartë, që predispozita gjenetike ndikon shumë seriozisht në paraqitjen e tyre. Pastaj, ndikojnë faktorët të tjerë, si që janë sistemi gastrointestinal, cikli menstrual, problemet me hormone, problemet me ushimet, karbohidratet të yndërshmet, edhe pse përkitazi me këto ka autor që nuk pajtohen dhe i diskutojnë ende, mirë po nga përvoja dhe me pacientet kur të flasim, tregojnë se konsumimi ushimeve më të sheqerosura, më të ëmbla, ose dhe të pijeve të gazura, i karakterizon shpërthimi i shpesht i tyre. Njëjtë vlen edhe për gjërat ushimet e ndryshme dhe fast foodet. Po ashtu, këto përfshihen edhe produktet e qumshtit,
përfshihen edhe kozmetika, dhe thot, akneja e karakterizon një percentualitet gjinor afërsisht i njej, dikun autorët përmendin që 85% e femnat dhe deri 95% e moshkujt e kalojnë një periudhë me akne gjatë periudhës adoleshencës. Aknet kryesisht lajmërohen në periudhën 12-14 vjeqare, por me rastit caktume edhe në mosha më të rria, deri në 10 vjeqare, si që është rasti me femnat, në periudhë më të shtyrë në 17 vjeq ose 19 vjeq. Mirë po, kemi raste kur aknet lajmërohen edhe tek foshnjët, si dhe tek moshat më të vjetra. Karakteristik e manifestim i tyne zakonisht dihet. Janë pjeset e ekspozuara fytyra, por edhe krehet, por edhe shpina, pjesa hepërme sidomos, por ndonjëherë e tërë si përfaqja e shpinës, krehet e ndonjëherë edhe qafa. Përkitazi me atë se çka interferon në akne, e diskutum që është multifaktorial. Prandaj kjo çasje multifaktoriale e shkaktarit dhe burimit të aknes kërkon edhe çasje dhe trajtim nga shumë fokuse, nga shumë drejtime, me agjencë të ndryshëm, cilat kishin mi kontribu një rezultati më të mirë trajtimit të aknes. A ka faktor të mjedisit të jashëm të cilën ndikëm, se ne përmendëm ato të brendshme ose që janë për shumë ushqimet që mund përfshihen, po faktor të mjedisit të jashëm cilat mund t'jenë? Tani, ashtu si shtash, është gjithë të gjëhende në hullum tim për kitazi me të gjithë faktor të mundshëm, jo gjithë një ndikojnë edhe faktor të ambientit të jashëm, po sigurisht edhe një ajri ngarkuar, një ambient pune i ndyrë, një ambient shumë i ngarkuar me produkte dhe përbërës nga cmues për lëkurën, sigurisht që do qojë në shpërfaqen e aknes. Thatë më herë që aknet kryesisht shfaqen në për zonat të ndryshme, por kryesisht është fytyra dhe janë kratë apo anaj si për me e shpinës, kanë shkak të ndryshme? Shfaqja në zonat të ndryshme të trupit? Problemi bazë është i njejtë, por nxitësit mund të jenë të ndryshëm. Për shembul, janë në quen back acne, përshkak që presionit, mështetjes, fërkimit, edhe ato mund t'i provokojmë. Njejtë ndohë dhe me aknet që paraqiten në presion, në përreth qafes nga fërkimi i robave, ose ndo njëherë edhe presjoni i pjesës e ftyrës nga shtrojat, mbulojat. Kërë flejme. Po, sigurisht, këto të gjitha bashkarisht ndikojnë. Jo gjithësësi, detyrimisht do t'jetë i evident vetëm njëri nga faktoret. Por, kur kombinohen të gjitha nga pak, mjaftojnë që të kryohet të lashe e quaj të rakte. Sa ndikon gjendja emocionale, shpesher diskutohet që stresi është një ndër shkaktarët më ndenjë. Po, e përmenda që njëri prej faktorve është edhe faktori stresogen. Sigurisht që ndikon në ciklusin e përgjithshëm, sidomos në periudhën e ngarkesave tona, qoftë natyres fizike, qoftë natyres psikologike, ato ndërhyjnë në ciklin e përgjithshëm dhe kuptohet që shpërfaq. Ashtu si që thash, ka shumë faktor dhe të gjithë bashkarisht ndikojnë në shpërfaqin e aknës. A ka dallime të cilat mosha le themi shfaqen shumë? Karakteristikë kryesisht janë mosha e pubertetit, kur edhe si që thash më sipër, kemi hiperaktivitet të gjendrës yndyrore, hiperaktivitet të gjëndrave hormonale, dhe, por jo detyrimisht, akne mund të hasim dhe takojmë edhe të këfoshnjët, por edhe të moshat me të vjetra. Si do mos, kur aknet paraqiten edhe pas 25-30, kur jënë me
e natyrë hormonale, e që është diçka që më shpesh e kanë probleme femrat. Po besoj hapi i parë dhe ndoshta ndër më të rëndësishmit për t'i trajtuar aknet është padyshim kujdesi për lëkurën, pastrimin e fytyrës apo jo. Sigurisht, në fakt edhe kur të folet për mjekimin, ekziston një plan i veprimit se si duhet të mjekohet. Mjekimi thjesht nuk është një veprim magjik që do e largon për një herë aknen, po kërkon një durim të përbashkët si të pacientit, si të mjekut, dhe një angazhim të përbashkët, sepse aknet mund të zgjasin nga disa muaj deri në disa vite. Prandaj kërkohet një parapërgatitje, një plan veprimi, vazhdimisht nga kategoria dhe llojet e akneve, të cilat janë, dhe në parim fillohet me një rutinë që quhet pastrimi i aknës, e që përfshin mirëmbajtjen dhe largimin e tepër të shtresës yndyrore, largimin e tepër të qelizave dhe bakterive me përbërës të cilat janë të natyrës kremoze, losjoneve, gjeleve edhe formë të shkumave. Funksioni i saj është pastrus, e të cilat në përbërjet të cilat ka benzil peroksid, ka acid salicilik, ka acid glikolik, edhe sulfur, që përmendëm më herët që është përdorë edhe në Egjiptin e vjetër, dhe sigurisht çdo ditë e gjithë një e më shumë, kryohen produkte specifike për qëllim për trajtimin e aknes. Këto produkte mund të mirën një pjesë e tyre, varsisht nga percentualiteti për përbërësve, mund të mirën edhe pa qetën e mjekut. Me gjithë thatë, janë disa produkte të cilet është detyrueshme receta mjekut dhe përshkrimi nga mjeku. Mënyrë të veçantë për llojin e akneve, të cilat janë të pezmatuara, të shoqëruara me infeksion bakterial, atëherë normal që është i nevojshëm përdorimi i antibiotikëve, e të cilet ipen në dy forma, forma lokale dhe forma orale. Kuptohet që së cila prej tyre ka funksionin e vetë dhe përdoret në kategoritë të caktume të akneve. Nga kremat lokalit të antibiotikve, që edhe ato në gjinde në format e ndryshme, përdoret klindamicini, përdoret dhe eritromicini, por efekti pika dopt të tynë është vështërsia e dëpërtimit në thëllësi, e që qëllimi i antibiotikve është në efektin antiinflamator, antipezmatus dhe largimin e bakterive, dhe për të arritur ndo njëherë dhe prem më të mirë, përshka që mund të kemi akne më të shumëta, atëherë ne jemi të të tyrum të përdorim antibiotik me veprim sistemik, peros, oral, si që quim ne, mënyrë që të arrijet veprimi më i mirë. Në kuadër të trajtimit të akneve, më herët folëm për aknet hormonale, në ato raste kërkohet tjetër trajtim. Paraprakisht do ishte dashur të bëhet një konsultim edhe me endokrinologun që të shifet një panel hormonal se si është dhe si qëndron puna me hormonet, e që në ato raste ipet kontraceptivet të cilet kanë për qëllim regullimin e hormoneve dhe ipen një një periudhë dikun 3-4 mujore e deri në 6 mujë. Kuptohet që edhe këto i kanë efektet shoqëruese që shpesh herë femrat ankohen në efektet anësore të tyre. Ja, por që të dukesh bukur do njëherë ka një kosto. E njërë të veçantë, kisha dasht me folën, për një loj të barnave, medikamenteve, e të cilat quhen akutan, izotretinoin, që është derivat i vitaminës A, dhe ju bëjë thirje, edhe vajzave të reja, edhe të rinjeve, që ajo nuk është diçka
që duhet të përdoret vetëm se ke parë dikon duke përdorur. Është një produkt i cili ka mjaft efekte anësore. Dhe ai produkt, ai medikament, përdoret në format më të rënda të akneve, kur të gjitha format tjera mjekimit kanë dështu. Efektet anësore të soja janë kogja të theksuara. Të shfarloje mund tjene efektet anësore? Efektet anësore janë tharje lkurës, tharje mukozave, tharje syve, tharje e hundës, e ndonjëherë edhe gjakderdhje nga hunda. Këto janë ato efektet e dukshme. Mirë po, është edhe një pjesë e efekteve pa dukshme, sidomos për femrat, vajzat, cilat planifikojnë shtatë zanin. Duhet të kjetë shumë kujdes për shkak të efektit teratogen. Qëka është efektit teratogen? Është efekti i këtyre medikamenteve drejt për drejt në fryt, në procesin e formimit të organogenezës. E respektivisht, ka shumë të dhëna që ndikojnë drejt për drejt në kesh formim të frytit. Pra ndaj, duhet të kemi shumë parasysh dhe duhet të kemi kujdes që ato medikamente të mirën gjithsesi me recetën e dermatologut, në të njëjtën kohë kisha më bo thirrje kolegëve farmacistë që këto medikamente asesi të mos ipen pa recetën e dermatologut për shkak të efekteve anësore të theksuara që mund të kenë. Sepse nga njëherë krejt bëhemi specialisht, sidomos te vajzat, ka shumë grupe në për Facebook, sidomos ku për shqetësimin e njëjtë, marrin këshilla nga vajzat apo gratë të tjera, edhe si pasoj mundën me përdor një krem të tjilë. Njerëz harxojnë kohë të tërë në për forume, duku përpiqur të gjejnë kurën në për forume. Mirë po, akneja dhe loja aknes kategorizohet dhe vlerësohet nga mjeku specialist, respektivisht nga dermatologe, dhe mbi këtë kategorizim dhe mbi këtë specifikim të tipit të aknës, përcaktohet edhe lloji i terapisë. Prandaj nuk bëhet trajtimi i aknës duke parë se si është trajtuar dikush, dhe nuk është trajtimi gjithë një i njëjtë. Mirë, një këqill, shumë mirë për fund, unë një falenderoj shumë që ishit tu sot me ne dhe po besoj që ju kanë shërbyer gjithë atyre që janë duke na ndjek këto çejtat. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit.